dhe Kiara Tito I shpreh dashurinë e saj Luiz Ejllit në një letër në këtë ditë të veçantë siç është dhe Shën Valentini. Edhe aty shkruan që në titull për Luanin tim. Ka shkruar Kiara letrën e dashurisë së saj drejtuar Luiz Ejllit dhe mund të themi se dashuria mes të dyve është mjaft e konsoliduar dhe mjaft e bukur. Jo vetëm kaq, por ato janë dhe çifti më simpatik dhe I dashur në këtë sezon të Big Brother VIP Albania 2.